Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Heqja e orës policore më 31 dhjetor, Manastirliu zbulon përse Komiteti Teknik i Eksperteve mori këtë vendim. Natën e ndërimit të viteve, Komiteti Teknik i Eksperteve ka vendosur që të heqet ora policore. Për këtë, Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka thënë se është një vendim që ka ardhur duke vlerësuar situatën epidemiologjike në vendin tonë dhe duke u bazuar te kjo analizë është marrë vendimi për heqjen e orës policore. Kështu ajo ka thënë, në lidhje me vendimin e Komitetit Teknik për datën 31 dhjetor, ora policore do bie vetëm për ndërimin e viteve. Ekspertët kanë bërë vlerësim të situatës, incidencës të rasteve pozitive, raste të shtruar në spitale dhe situatës në tërësi në Shqipëri. Data 31 do të jetë një ditë e hapur, duke qenë se ka bërë një vlerësim më të gjerë të situatës në rajon. Është shqetësues varianti Omicron. Data 31 dhjetor që është vlerësuar nga komiteti, është theksuar fakti që do të kërkohet një kujdes i shtuar, do të jetë vetëm për lëvizje këmbësore të njerëzve. Viti i ri mbledh në familje dhe festohet. Komiteti ka rekomanduar që festat të jenë vetëm me familjen e vogël, të jenë të vaksinuar dhe me masa mbrojtëse. Nga ana tjetër, mos harrojmë që ne kemi protokolle shëndetësore të miratuara tashmë. Protokollet përcaktojnë masën dhe kapacitetin që duhet të kenë baret dhe restorantet. IShP bën inspektimet e nevojshme, vetëm dje janë kryer rreth 300 kontrole. Lufta me pandeminë është luftë që i përket të gjithëve. Përgjegjësia individuale duhet të rritet. Inspektimet po vijojnë qoftë për faktin e mbajtjes së maskave apo zbatimit të protokolleve dhe kapaciteteve. Dua ta përsëris, nga data 4 janar do të kemi në fuqi vendosjen e Green Passit në administratën publike apo të strukturave të shërbimeve. Certifikatën e shërimit apo nëpërmjet testit negativ, zbatimi i masave është një sfidë për të gjitha vendet. Unë nuk dua të bëj krahasime me vendet e tjera, është një përgjegjësi e institucioneve si dhe individuale, të gjithë së bashku të shtojnë forcat për të respektuar këto masa. Kontrollet nga strukturat e inspektoriatit shtetëror, shëndetësor, sigurisht duke u bazuar në situatën epidemiologjike, do të kolaudojmë masa tona, ka thënë Manastirliu. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.